Që ky Bajram Gashi është bash gjyshi i kësaj Albana Vokshit. Jo më jo. Për Zotin. Shi. Po. Se Albana Vokshi është me origjinë, do të thënë Gashi ka nga gjyshi mbi emrin. Po. Po Vokshi ka të jati. Do të thonë nanës e gocës, po. Asë interesante. Dhe ky Bajram Gashi ishte shkesë dhe i thotë babit që aty e kanë emëruar një gocë të re, unë mendoj që të martohesh ti me të. Çfarë detyre kishte nëna atje? Mësuese. Mësuese. Në shkollën e Shenovlashit. Që edhe kontra aty pa hyndurës. Po, po, po. Atje te shkolla, edhe po ajo si domethënë ajo u gazëllye sepse gjyshja tha nuk ja japun, tha ish 20 vjet më i madh, tha, po, dhe që është i krishterë, tha. O, që historish. Dhe? E kupton? Jo, tha mami, unë e du, tha, se është poet, tha. Mere, me që o poet. Se së shka që kolla ti është poet. Kërë më rëtu në të ti, në qërë vitin, në 1939. Në 39. Në 39. Dhe gjatë kohës luftës, jetuan ku? Jetuan Tiran, babi bëri shpi në Tiran. Po? Qa vëndë në Tiran ka jetuar dhe ka projektu shpin Anton Lufi. Anton Lufi është gjyshi i Elva Margaritit. Po, ministres. Ministres. Po, arkitekt duke të keqenë. Arkitekt. Po. Edhe i pat studiu në Austri me babin. Qa thotim? Ku e ndërtuan shpinë në Tiran? Aty. Aty ku? Aty ku jemi tashi. Ku jeni tashi? Te rruga Lidemi, te rruga Zdren. Po, pra, di unë e shpinë Lezgushit aty, po. Edhe shpia, aty në akoma, a? Aty. Dhe shpia ishte e ndërtuar si pas stilit austriak, shumë e bukur, me dy kate, por nuk mbaroi sepse filloi lufta, 39 filloi lufta. Bile ishi të fejuar këta kur bombardua Durrësin. Për herë të parë që erdhën forcat e Italisë. Po këto gjatë luftës, do të thënë, dalje komunizve, lëvizje si kjo, çfarë çasje pati Lazgushi me lëvizjen në këtë periudhë? Shiko. Se një poet do donte zhvillimin kam përshtytje. Ata kur erdhën, u vërsulën te gjermanët sidomos, u vërsulën te këta që kishte studiuar në Gjermani. A, kuptova. Dhe e thirën babin. E thirën? Po. Dhe babi tha, unë jam poet, nuk përzihem me politikë dhe nuk dua të përfshihem. Po populli, unë e kuptoj që është luftë e përbotshme, i tha babi, po populli ju konsideron okupator. Ja u tha Gjermanëve. Po ja u tha. E bile, komandanti që ka takuar babi e kishte njoftur që në Austri. Jo më jo. Qa historie. Komandanti Gjerman që ishte në Tiranë. Po, e kishte njoftur babi që në Austri dhe i padhuru dhe një libër ati. Po në 39, qarë bënde Lazgushi për tjetuar në këto vide? Ishte profesor në gjimnaz Tiranës, është një foto aty me nëzënësit. Në cili gjimnaz? Qemal Stafa, gjimnazi Tiranës qëshe. Ku është Qemal Stafa sot? Ku është Qemal Stafa sot? Edhe jepte letërsi, bendo? Po, me dekret zogut u emrua atje. Sepse profesorët emroheshin me dekret të zogut. Ajta shumë qik foton e Lazgushit, se mos ka një nëzënës interesant, aty të shumë qik po? Ka qenë Ramizalia nëzënës i babit. Qa thot i në? Po. Mo që trurit të një. Po, për zotin. Ti që kujtë i bledh vete? Ja. Ja, babi është aty në mes me kostum të zi, me nëzënsit. Dojet ndoshta Ramizalia një nga këto nëzënsit tu? Ndoshta. Shiftej të lutë. Ndoshta. Dhe babin, Ministri Arsimit për talet të suar. Ky është ku është ky vënd fiks të një? A këto dojnë me në ekskursion ndoshta? Ky dojtë jetë brapa, jo, dojtë jetë brapa shkollës. Brapa shkollës, po, se sot është bërë... Po, sot është... Po, aty ku ka qenë... Fiks mu aty ku që Qemal Stafa ka qenë. Ku aty ishte gjimnazit i Ranës. Aty deri 24-ën, deri Shirim, aty punoj Lazgush. Deri 24-ën. Pas, jo, u kryua instituti i studimeve shqiptare. Po? Kaloj të instituti i studimeve shqiptare. Në qarë vitit, në mbas Shirimit? Para 24-ës. Po? 24-ën pasaj nuk e futën punë. Se? Se nuk... Erdi një qikë periudi. E. Ka i të flasin qikë për këtë periudi. Qa ndodhi, dhe më thënë, ku erdi... Qirohet Shqipëria, vjen në regjimi komunist në Shqipëri. Nuk e futën punë se je i smurti. Po unë që jam i smurti, duhet kurohem. Unë jam i smurti, tamam. Edhe shokët e vetë shkuan dhe interesoheshin periudhe keqe e kështu. Pra, si të qoftë, do kthehemi dhe i çik në histori më përpara, sepse nga ca ulumtime që bëra unë, Lazgushi e ka njohur personalisht Enver Hoxhën. Asnjëherë. Si janë takuar asnjëherë? Kur si janë takuar? Është gjitha një gjë që kanë. E gjitha është në skenim. S'është një, s'është janë takuar dikur në Francë. Nuk është vërtet. Jo, fare. Jo, jo. Janë njohur. Jo, jo, nuk janë njohur asnjëherë. Dhe nuk u takuan po gradec asnjëherë. Ata laheshin, ne kishim tokën te liçeni, sot na e kanë vjedhur, na kanë futur në përgjyqe. Po. 100 metra larg vilës së Verozhës. Nuk u takuan ndonjëherë, nuk e thritin ndonjëherë atje. Pa i e dinte letërsinë e Lazgushit, e njifte, e lexonte. Si emër e kishte dëgjuar? Të vinin këto informacionet Lazgushit që e njifte si shkrimtar si kështu.
Unë nuk e kam dëgjuar asë njerë të përmëndi, asë babi në shpi. Edhe të ditari babit, babi se ka përmëndi, asë njerë. Ndërko, Ismail Kadreja ka një rol shumë të rëndësishëm në raport dhe në marrëdhënie me Lazgush. Po, Ismail ishte jashtë zakonisht i kulturuar. Do me thonë, të njerëzit që vinin vizitonin babin, mua më bënte përshtypje që nga mënyra si i drejtoheshin babit, se dikush i thoshte shoku Lazar. Ismail i thoshte Zoti Lazgush. Zoti Lazgush. Ja gjithkohës. Gjithkohës. Çfarë marrëdhënie kishte me Ismailin? Dhe rrinte Ismaili si nxënës si para mësuesit. Kjo është një foto i jo shumë e... E di, këta, janë bërë të lidhje shkrimtarve është bërë kjo. Takoj shpesh Lazgushi me Ismaili? Jo, shpesh, po takoheshin. Takoheshin. Ismaili botoj atere... Po qine, edhe qik familjare mardonit se... Do të thënë se Elena është grua shumë e mirë. Elena ishte shumë e mirë edhe. Ja, ky është një tjetër takim. Ja këtu janë 80 vjetori kur kemi festuar babin dhe neve bëm e festuam lidhjet shkrimtarve. Është dhe një fotografi tjetër ku babi flet. Po, ke lidhjet shkrimtarve. Edhe fillon fjalimin e tij që përshëndet aty, nuk pushtohet as nuk robërohet kurrë një popull pa u shojtur, pa u mbytur më parë letërsia, artet, shkenca, kultura e tij. A dhe këtë, kjo është kjo fjalim në këtë rast. Tu, 80 vjeç bëri babi. Mirë po, neve shtruam drek në shpi, dark në shpi. Dhe me iftuam. Rastin 80-torit. Me rastin 80-torit. As një peshqesht nuk i sollëm. Dhe babi thoshte, ajo është si simbol. Kur ko që donë 80-torit, i bjetë që të këtë qënë? Jo, ka qenë... 1980-a, 1979-ën. E festoj Kosova po atë dite dhe gjithë revista fjalla ishte me materiale për babin. Kurse këtu prap një qikë... Këtu festuan maj të vjetës. Ku si të mua me punë ndërko nga vitet 50-60? Ku si të mua me punë si këshu? Por këthys në ndërmarin e botimeve. Por këthet nga Frëngjishtja, imaginoj? Nga Frëngjishtja, Bodlerin, fërktheu Bërnsin. Qi? Bërnsin e ka qarë. Madje, njerës më kanë thënë që Lazgushi nuk përkthen të kështu. Lazgushi kalon të nekromandi. A i flise me shpirtin e të vdekurit. Shkon të natë gjëndje ku ishte... I vdekuri, poeti kur kishte shkruar atë poezi. Sa njeri ma. Ska, Vandush Vinçani, thoshte babi, drejtori shpis botuset, i ndërmarit botimeve, bëri një konkurs dhe në dha poezin Vegim të Bodlerit, dhe kush të dha përkthej më shpejt, në edha gjithë përkthyzve, ka dhe 3.000 lekë shpërblim. Unë tha babi e përktheva për 2 javë dhe e dorzova, të gjithë të tjerë të të roqen, tha. Me fjalë që nuk e kalojmë dot Lazgushit. Ri urtë të dhimbja ime dhe bëju më e duruar. Ti dëshiron një mbrëmje, po vjen plot qetësi, një mungutire të ëndër qytetin ka mbuluar, disave u solli paqe, disave breg të ri. Sa e madhe. Shumë e bukur.